Jeta është plot me kontradikta, ashtu si deklaratat e Dash Sulës. Unë nga tani do të mbyll gojën fuqishëm, do të luftoj fuqishëm brenda opozitës, vetëm e vetëm për të bërë të mundur që Partia Demokratike dhe opozita të luftojnë për të ardhur në pushtet. All right. Dhe unë sot, pavarësisht që nuk jam më tek Partia Demokratike dhe që u largova për shkak të një vendimi të njëanshëm. Dhe nuk ka rëndësi fare jam apo s'jam zgjedhur 2025. Do luftoj pro opozitës. Ky është dallimi im, zotëri. Ky është parimi. Oh, no. Dola i pari në qarkun e Elbasanit dhe kjo nuk u mor parasysh nga zoti Berisha. Tani unë nuk mund të lejoj të përdhunohem. What? Do ishte shumë më e ndershme, shumë më e ndershme që mas 2025-ës. Po, Sali Berisha dhe opozita nuk fitoi. E thoshim pastaj mbrenda strukturave. 1, 2, 3 4 gjëra. Po ta çosh tash të jepsh oksigjen Partisë Socialiste, të jepsh oksigjen qeverisë, kjo është thikë bashkine dhe strategji që do demokratët. Dhe unë nuk e bëj këtë. That's all, folks.